Gjdo qytetari Macedonisë së Veriut i cili është i punsuar dhe ka të ardhura nën 15.000 denar, do të jeti kualifikuar me automatizem që të fitoj kuponin të cilin mund të ashfritezoj për pushime verore, paralelisht me kuponin për 6.000 denar, se cili qytetar nga kjo kategori do të përfitoj edhe kartel elektronike për 3.000 denar për shërbime ose produkte vendore në destinacionet turistike në Macedoninë e Veriut. Kjo është vendosur në urdhëresën më të re të qeverisë që buron nga pakoja e tretë ekonomike ku parashitet që për shfrytëzimin e kuponave dhe kartelave turistike, qytetarët të mos kenë nevoj të aplikojnë si në rastet e kaluara, por të gjithë ata që do të plotësojnë kushtet, do të fitojnë kuponin në formë elektronike dhe për të do të njoftohen nga Ministria e Ekonomisë. Pra të çdo qytetar do ta fitojë kuponin nëpërmes sistemit elektronik bazuar në të dhënat e dritorisë të të hyrave publike, Ministria e Ekonomisë në përmes email, adresave dhe kontakteve të cilat do t'i marrin nga dritoria të hyrave publike, do t'a vëdërkoj pra kuponat me QR kode të cilat do të jenë të spesifikume për shdo t'u në veçanti. Në pamunësi për t'a shkarkuar kuponin nga emailat, do kisha dashur të bëjë thyrjet të gjithë që të drejtojnë në Ministrinë e Ekonomisë, ku komisioni i cili për momentin është duke shqyrtuar të gjitha kërkesat e qëtarve në sektorin e turizmit, do t'i kontrolloj të gjitha të dhënat dhe nëse është bërnë do një lishim me siguri që dhe t'i shti në listë të gjithë qëtarët të cilët i plësojnë kushtet. Ndërko, Ministri Ekonomisë njoftoj se do të fillojnë edhe fushatën për promovimin e qendrave turistike me qëllim që të rrisin numrin e qytetarëve që do të shfritëzojnë kuponat. Për të lehtësuar procedurën e prenotimeve, do të vendoset në funksion edhe platforma pushime në vend, ku gjdo qytetarë do të ketë mundësi të marë ofertat e hoteleve dhe atyre që ofrën akomodime private dhe të bëj rezervimet online për mes kontaktit të drejt për drejtë. Ministri Kreshnik Bekteshi sot ka njoftuar se ka dërguar shkresë edhe në Komisionin për sëmundje infektive ku kërkohet ndryshimi protokolit për kaveterit dhe restoranet në veçanti pjesa që ka të bëj me legitimimin e qytetarëve. Unë ditën e ejnëte, vetëm se kam dërguar si Ministrë i Ekonomis letërën dhe rritë e Komisioni për sëmundje gjithë, që ta rishqyrtoj vendimin saj përket protokollove në veçanti saj përket pikës 8 edhe 9 të, të protokolit, ku bëhet fjale për legitimimin e të gjithë vizitorve të objekteve gastronomike në vënd, përshkak se ne si Ministri e Ekonomisë konsiderojmë se të drejt legitimimi mund ka vetëm pra policia në kuadrë të ligjit për polici dhe mbrojtjen e të dënave personale dhe asë një të drejt se për këtë legitimimit nuk kanë pronarët apo dhe të punësuarit në objektet gastronomike. Komisioni për sëmundje infektive do të duhet të jep mendim më precis edhe për definimin e si përfatjeve të hapura të objekteve hotelierike, pas reagimit të odës hotelierëve të cilët tanë se ka pa qertësi se qëfar në nënkupton me hapsira të hapura ku mund të ulen qytetarët.